Kjo fashë ndroi në bark të Ferradije Recepit nga Prishtina për më shumë se një muaj. Burri i saj Nazmiu thot se kjo ndodhi për shkak se ajo u harrua brenda trupit të gruas së tij pas një operacioni që u krye nga një kirurge abdominale në ÇKUK në shtator. Fasha u vërejt në barkën e Ferradijes tek pasi kjo e fundit bërë një ultraz. E kam thirrur edhe doktoresh, më kam thënë se gruaja shumë smut, preveza abrashe. Ajo nuk ka ardhur. Ajo nuk ardhë, në kërkua doktoresh hajde se gruja nuk ka mirë, ka dhimt. Nazmiu thot se gruja ti ishte në gjendje të rëndë shëndetësore, pas operacionit për kancer në mitër. Ajo përmirësua, vetëm pas ndërhyrjes e disa mjekve të huaj që ja tërhoqën fashën nga trupi. Edhe ne këna marë, këna si unë shkopë, këne këna shti atje, në remedi ke kanë gjizue, e kanë po fashën edhe kanë fotografit, që të i kanë krej dokumentat po. Por kirurgja abdominale Preveza Abrashi, e cila akuzohet nga familja Recepi, thot se operacionin në fjalë e kreu më sukses dhe nuk qëndron deklarata se e harroi fashën në barkun e pacientës. Ajo nuk pranoi të flasë para kamerës, por me telefon tha se këto janë shpikje qëllim këqia. Nuk është harru asë një gazë të nasë, a e s'kish mujtë me shku me kam të veta, dhe me dhonë, ka orë në gjendje të shokut, na e kena pinqizume, e kemi historim ku shkruun se të na nuk mbyllet asë një barkë, i pacientit pa u numru gozat, a e ka kupton. Recepi tha se këtë çështje do ta dërgoj në gjykatë.